Welcome to una cosa. Sot rikthehemi me dy trike shumë bukura për Robloxin. Dhe e bëra këtë video pasi kishit më të me like dhe me viewers video në fundit. Dhe thash pse jo mos t'ju tregoj dy triket vogla që duken edhe si pro. Pa unë bërkoj dhe të vazhdem. Do futemi në Roblox te customizing. Te classic t-shirt. Dhe si që shini, unë kam ca bluzë këto off-white, Nike, VIP. Adidas. Supreme, e tjere, tjere, tjere. Dhe si mund t'i marim në këto bluzët. Si fillim, du dalim nga Robloxi dhe më pas du të kërkojmë të sërqi Adidas logo, po shtyp pak videon që më gjanë shumë keqë dhe butonat kur shtyp, që shë. Basi jemi futur tek Adidas logo, du të marrë një foto me background. Si kjo këtu. Bëj një screenshot dhe shkoni tek fotot. Si që shini, kam bërë screenshotin e kam edituar. Ka qenë kështu do më thanë. Marë. Kam bërë ta mamë. Tani, si pas fotot që bëtë, duhet shkoni prap të Google dhe duhet kërkoni në search. Roblox.com. Të vazhdojmë vijën. Pas jemi futur këtu, do shini një kontin i një browser. Shtypini këtë. Dhe do i shfaqet account, ja. Shkoni të create. Dhe kur ju dali këtu edhe ju për ju që dini këtë se si kratohen bluzat, t-shirt, pants, atyre, atyre, atyre. Jenë. 3 pika këtu që se shifni dhe për iPhone-in janë 2 atë mdhaja, një atë voglë dhja madhë dhe këtu tani të ishtim një këto dhe ka një desktop site këtu shtypin e të ju dali imajit si në kompjuter dhe shkoni këtu management experience. Dhe të t-shirt. Dhe tap një browser. Su si për. Foto. Dhe jemë. Dhe t-shirt ju në përfundua me sukses. E njëta me këta këtu postës. Tani, që duhet bëni tjetër për mos të ashtu par videon, shkonit e pasës, është për një loj që mund të marrë shërë buksa, shkonit prap të browser i këtu lartë, dhe bëni foton, bëni për e ju verify upload keni këtu të një si që shini të shtypni pa një sena logo këtash shtypni configure dhe keni imi dhe description të uaj këtu nuk për bë shumë e shkrim se në gjanë kesh. Sale të ndisht një butoni dhe këtu mund të avëni qmime në bluzës të e përsa donu po vetë e dërë përsa dhe jetë një save paske darit sukse do shkoni tek
Blocks. Dhe do shikoni po pastaj që bluza jote është kreatuar prap. Ka fillimi domethënë sa na kam bërë herkat. Pastaj do shkoni tek për të marrë buksa free. Do shkoni siç mund ta shihni do jap një shembull tani tek roblox.com. Shkojmë. Yes, siç mund ta shihni këtu. Robuxat. E kam 0 robuxa për momentin, por shihni këtu tani. Mua më vin 12 robuxa për 5 ose 7 ditë. Nuk po ju gënjej as pak. Kjo është vërtet provoni dhe dom. Kujtoni, si se sona se shpreh. Mua do më vin 12 robuxa për 5 deri në 7 ditë. Dhe tani jam mbushur 3 ditë. Atëherë do shkojmë tek Robloxi. Dhe do futeni te kjo loja e parë këtu, please donate. Pasi kena bër, pasi keni bërë ato të dyja, bluzja që ju tregova në fillim do shfaqet e ju edhe ajo më pas është që të shfaqet këtu tek kjo këtu. Shqitjet e bluzeve dhe ju thoni si mund të përfitim me nërbuksat të kubene. Atere shikoni, njështë një nërbuksat të poshtë njërzit që ju keni përfitur të bluzet mund t'i blinë që ofsi për qenë gjithman mund t'i blinë bluzet që keni përfituar ju pas atyre nërbuksave dhe ju vinë të poshtë. Dhe me 4 buksa i merë vetë kloja për bakshishin dhe tjera t'ju e lejuve. Si për shumë 21 buksa unë përfitoj me 12 buksa sa shatë. Por si fillim që të përfitoj më shumë se ju thoni pak mund duhet bëj 24 buksa që të marim edhe 4 ose 3 tjera buksa. Dhe tani ka që ishte video, shpreset ju kënë ndimu shumë, po deshe të shtybe një pakat e botonin e subscribe dhe like dhe të post dizën i zilën dhe falim dhe i për video. Rupafshim.